Sulmi kibernetik në sistemin tim së është duke u diskutuar kudo, ndërsa një vëmendje të veçantë i është ushtruar edhe ditën e sotme në Komisionin për Sigurinë Kombëtare. Deputet pjesë të këtij komisioni vijojnë të kërkojnë arsyet se pse mbrojtja kibernetike e Shqipërisë dështoi përballë sulmit të hakerave iranian. Drejtoresha e Akshit Linda Karcanaj u është përgjigjur interesit të deputetëve të mazhorancës dhe të opozitës, ndërsa ka bërë me dije edhe disa detaje në lidhje me sulmin. Faleminderit kryetar, të nderuar deputet, për shkak të faktit që gjatë diskutimit do trajtojmë një informacion të konsiderueshëm i cili është i klasifikuar sekret ose tepër sekret, unë do t'ju lutesha që seanca të zhvilloj pa praninë e kamerave me dyert. Raportet e partnerëve që do citohen në raportin tim janë të klasifikuara raportet e holësishme, ndërkohë që raportet e hapura janë tashmë publike në blogjet përkatëse, edhe të Microsoft Dart, edhe të Byros Federale të Hetimit. Gjatë diskutimit, në këtë komision u theksua ndër të tjera se pavarësisht se sulmi ishte i një shkallet lartë, u krye izolimi me një herëshëm i tyre, sistemet u verifikuan një nga një që të ishin të sigurt para se të ktheheshin online dhe në funksionalitet. Falpunës së Akshit, faqet zyrtare të ministrive dhe sistemi fiskalizimit, u rikthye në funksion të plot brënda 12 orësh në sulmi, drejtoria e doganave, agjensia kombëtare, barnave e të tjerë.